Muzgjet e Bostonit, Vojsa Vanello. Heshtja, më duhet tani. Më duhet heshtja. Vetëm heshtja tani. As shiu, as kanga, as dhe përshpërima e një andre të largët, mbetur pezull, diku në gjithësi. Vetëm heshtja më duhet. Dhe duhet të ndjej deri në thellësi, si karvanët e ngarkuar të reve që lëviznin prekës gjithë madhështi. Heshtja më duhet. As që tjetësh. As një fjalë. As një mërmërim. Heshtja vetëm. Heshtja. Ku mund të lëvizim paqësisht. Ku mund të qetësoj sa do pak. Shpirtin tim. Vojsa Vanello. Lexoj Artemis Prifti.